Mis duket ky vit nuk e qenë as pak i lehtë për bashkëshortin e këngëtarit të njohur shqiptar Shpatë Kasapi Selvia. Ajo ka bërë një status në Instagram duke treguar se po largohet për të jetuar në një tjetër vend në mënyrë që të fillojë çdo gjë nga e para. Fillimi i ri po na pret në një vend tjetër. Dua gjithçka të fillojë nga e para sa i përket kujdesit ndaj vetes dhe mirëqenësisë. Ky vit do të jetë vit që unë do njihem përsëri me Selvën, ajo që vetëm qesh, vetëm fal dashuri, qetësi. Dhe ka një jetë dinamike, ushqim ekstrem të shëndetshëm, disiplinë, fitness dhe namaz. Sidomos namaz dhe afrimi tek Allahu. Unë kam vendosur të praktikoj çdo gjë që është toksike për mua, prandaj uroj shumë që ky fillim të jetë i mbar për mua, Shpatin dhe Roelin. Dua të më keni në lutjet e tua. Ka shkruar Selvia krahas fotos së valixhes të mbushur me rroba.